i bërë, i organizuar nga NATO, pra jo nga Ukraina, ka pasur asnjë kapacitet Ukraina, është bërë në të njëjtën kohë dhe shumë. Regjia e bërë gjitha nga NATO, është gjitha e bërë nga NATO dhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës për të ndërhyrë në këtë. Është monitoruar sepse ai territor brenda Rusisë nuk mund të monitorohet nga ana e Ukrainasve, pra monitorohet me anë të satelitëve nga ana e Shtetit Bashkuar të Amerikës dhe NATO, cilët kanë dhënë të dhënat e sakta se ku ndodheshin forcat ruse, si ndodheshin dhe kanë nisur ato territore që ndodheshin. Pra, dhe gjatë gjithë kohës kjo është përkrahur dhe janë dhënë edhe shumë të gjitha mjetet me cilat është sulmuar ka ecur Ukraina janë të gjitha mjetet perëndimore. Pra nuk ka asgjë mjet vetë. A mund të ketë një reagim nga pala ruse në një kohë që mesa duket është orkestruar nga NATO? Ka pasur reagim nga pala ruse dëshmëndërsinë. Pra në fillim e kanë gjetur të papërgatitur palën ruse, pra sepse nuk ka pasur këto dy ditë fundit ka filluar të vinë përforcime të shumta dhe janë në rrugë përforcime të shumta dhe tashmë fronti është stabilizuar, pra ka pasur përparim deri para dy ditësh. Që këto dy ditë nuk kanë bërë përparim. Pra, kanë ngecur, sepse normalisht është shtuar numri i forcave ukrainase ruse. Prandaj kjo është në mënyrë po ta shohësh nga ana ushtarake është një çmenduri për arsye se në rast se mendon se do të tërheqin nga forcat operacionale që janë në Ukrainë. Rusia ka një kapacitet për 1.500.000 forcash. Aktualisht ka vetëm 600.000 në Ukrainë. Pra, Bulgaria që ka 900.000 të tjera i ka në Rusi. Negatishmëri. Pra nuk ka nevojë të tërheqë forca nga këtej, nga këto që janë luftime për të çuar këtu në zonën e Kurskut. Pra mund sjellin ato që ka brenda territorit rus. Janë trupa të mbajtura për momente të kësaj natyre ka, apo gatishmëri për të çuar ka trupa të ndryshme aktualisht aty. Në varësi të humbjes së trupave. Ata po çojnë forca speciale, forca të ndryshme speciale, forca të kombinuara, të cilat janë të përgatitura për të ndërhyrë nuk për të përdorur më vonë në Ukrainë. Por që kanë qenë në territorin rus, në thellësi të territorit rus, sepse duke qenë në thellësi të territorit rus, e para janë larg goditjes së raketave ukrainase, raketave të NATO-s që ka Ukraina dhe aty amerikane dhe e dyta janë larg vëzhgimit të satelitëve amerikan dhe të avionëve spion amerikan, cilët e kanë distancën e vëzhgimit diku rreth 600 kilometra. Pra duke qenë se ata shikojnë nga jashtë Ukrainës, pra nuk mund të fluturojnë mbi Ukrainë, shohim vetëm një pjesë të territorit deri në afërsitë të Kurskut. Më tutje nuk mund ta shohim. Për këtë arsye këto forca janë mbajtur shumë më larg për të mos parë përqendrimin e tyre dhe vendosjen e tyre. Dhe kështu ka ndodhur. Po kjo që është interesantja është se edhe kjo ofensivë në Kursk është bërë në të njëjtën kohë që Gjermania naziste bëri ofensivën në Kursk në vitin 1943. Pra në të njëjtën periudhë. Në qershor të 42-shit sulmoi Rusin dhe në fillim të gushtit, duke parë që nuk po ecte operacioni i saj në zonën e Donbasit, atëherë hapi një operacion të ri në Kursk. Me qëllimin që të tërhiqte forcat ruse. Dhe pasi u thyen në Kursk, pas një lufte disa mujore, u rrethuan komplet forcat dhe u thyen, aty filloi edhe thyrja e në Gjermanisë naziste. Është e njëjta taktikë. Strategji e mirë menduar? Jo, nuk kemi të bëjmë një strategji të mirë, kemi të bëjmë një strategji të kopjuar. Pra kemi kopjuar atë strategji që bën nazistët në 42-shin, 43-shin, 44-shin. Kujt mund të kushtojë më shumë? NATO-s? Kjo nuk do t'i kushtojë. Kjo do t'i kushtojë së pari do t'i kushtojë Ukrainës, për arsye se Ukraina për momentin ka angazhuar atje 2000 forca dhe po çon edhe 8000 forca të tjera, pra diku rreth 10000 forca. Dhe pra ka lënë komplet të pjesën e frontit pa forca, pa dërguar forca, cila po shkërmoqet për mungesë të forcave dhe i ka përqendruar këtu. Dhe në krah se këto forca të gjitha do të eliminohen dhe do të eliminohen, atëherë Ukraina nuk ka më forca rezervë për të çuar as në Kursk, në asë zonën e Donbasit dhe gjithë fronti do të bjerë shumë shpejt. Plus që kjo i ka dhënë fund asaj idesë të paqes në tavolinë. Tashmë nuk ka për të pasur më paqe në tavolinë. Paqja ka për të vendosur një sosia që vendosën luftën e dytë botërore, pra me kapitullim total të Ukrainës. Dhe kjo do t'i detyrojë rusët, cilët kanë filluar tashmë të përqendrojnë forca në rajonin e Sumit, pra pak më në veri për të sulmuar në Ukrainë dhe i gjithë këtë territor që do të jetë në kufi me Rusinë, tashmë do ta detyrojnë. Këta e detyrojnë Rusinë që gjithë të territor ta marrin në kontrollin e saj. Pra të mos ja lërim Ukrainës, pra do të kemi akoma më shkërmoqje më të madhe të shtetit të Ukrainës dhe humbje më të mëdha njerëzore, cilat janë të pazëvendësueshme. Kjo e para, kurse në aspektin global ka pothuajse prej 3 ditë që rusët dhe iranianët po çojnë avion me armatime në Siri. Dhe prej mëse një javë forcat siriane së bashku me disa forca lokale kanë sulmuar të gjitha forcat dhe kurde dhe të gjitha ato grupet e tjera të opozitës siriane që mbështeten nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës kundër Bashar al-Assadit. Bles ka pasur sulme edhe ndaj dy bazave amerikane në Siri ku ka pasur edhe ushtar amerikan të plagosur. Pra dy bazave amerikane cilat ruajnë pusat e naftës që kanë marrë në kontroll Amerika në Siri. Pra edhe mbi to ka pasur sulme. Pra në të njëjtën mënyrë Rusia po i përgjigjet, pra në momentin që Amerika dhe NATO po përdorin Ukrainën si proksi në luftë kundër Rusisë, pra për të sulmuar brenda territorit rusis, atëherë më këtu kemi kalimin e vijës kuqe në atë që ka përmendur Putini disa herë që edhe ne mund të bëjmë një gjë. Pra tashmë ata
po armatosin këto proxit e Iranit dhe të tyre që janë prandaj për sulmuar interesa amerikane në pjesën tjetër të globit. Kanë prej një jave që çojnë armatime të sofistikuara dhe mjete kundërrorë, radar dhe armë kundërrorë po ja japin Iranit, gjë që nuk e kishin bërë deri tashti. Para një jave me ndërhyrjen e Arabisë Saudite ndaluan dërgimin e dy anijeve me armatim për Husit, por tashmë dje ka deklaruar Medvedevi që po e rishikojmë sërish dhe së shpejti mund të nisim. Pra, do të kemi armë ruse të avancuara për Husit. Pra, e kuptoni se çfarë po ndodh, pra me kjo lloj çmendurie që bën në Kursk, tashmë po jep një zjarr gjithë globit. Pra, deri në tosh ata nuk kishin armatime të tilla dhe po detyrojnë Rusinë të shpërndajë armatime të tilla. Pra, të gjitha palët po përdorin proxit një luftë globale. Pra, nuk do të kemi një luftë të tretë botërore, po do të kemi një luftë me anë të proxit në të gjitha zonat e nxehta. Në frontet e ndryshme, po. Ndërkohë nga Ukraina dhe Rusia me zhvillimet e fundit kalojnë pak sa i përket situatës në lindjen e mesme të përshkallëzuar, që me sa duket do të ketë edhe ndryshime në kohët apo në ditët që pasojnë. Kemi parë paralajmërime nga Irani për shkak të ekzekutimit të liderit politik të Hamasit. Mund të ketë vërtet për shkallëzim apo konfrontim në front dhe sa mundur është nga Irani në një kohë që kemi parë disa analiza që bën herë mbase një frikë për të reaguar, nga ana tjetër edhe mungesë kapacitetesh. Unë do të thosha që mungesë kapacitetesh Irani nuk ka. Këtë e tregoi edhe në sulmin e parë në prill që nuk kishte mungesë kapacitetesh, pra ka gjitha kapacitetet për të sulmuar në një të mënyrë. Them që do të sulmoj dhe është i detyruar të sulmoj, por arsye se në rast se nuk sulmon. Atëherë një pjesë e fajt për vrasjen e Ismail Hanijes i mbetet Iranit, pra duket sikur është edhe ai përfshirë në këtë vrasje dhe për të eliminuar dyshimin që ne s'kemi lidhje me këtë dhe për t'treguar që me të vërtetë ata, atëherë janë të detyruar të sulmojnë Izraelin dhe do ta sulmojnë Izraelin edhe për faktin se udhëheqësi shpirtëror iranian, udhëheqësi Islamic Ayatollah, i cili është drejtuesi kryesor në realitet i Republikës Islamike, ka deklaruar dhe ka thënë që të bëhet gati për sulm dhe do të sulmojnë. Pra sulmi do të ndodhë. Do të jetë të njëjtat për masa apo jo, nuk e di. Ka indikacione se në cilën periudhë kohore? Jo, nuk ka indikacione në cilën periudhë. Ata besoj të ta bëjnë atë që shohin ata më të përshtatshme, por besoj që do të ndodhë pasi të jenë vendosur në rajon të gjitha ndihmat që po shkojnë Izraelit, sepse akoma po vazhdojnë të shkojnë ndihma pra. Shtetet Bashkuara të Amerikës akoma po sjellin anije, forcat e NATO-s akoma po çojnë anije dhe pasi të gjitha këto të jenë vendosur, të mos bie më atëherë atyre duhet bëhet sepse është një kalkulim matematik lufta. Pra çdo lloj goditje ushtarake është një kalkulim matematik. Iranianët po presin që sa do vinë dhe do shohin sa anije ka këto anije, çfarë armatimi kanë. Pra sa raketa ka kjo anije, sa avion ka kjo aeroplan mbajtës, çfarë avionësh ka, çfarë raketash përdorin dhe do bëjnë për llogaritjen. Për shembull, në rast se ka ta zëm 1000 raketa në total, gjithë kjo forcë që po vjen në ndihmë të Izraelit. Dhe kur dihet që për çdo raketë që lëshon kundërshtari, ti do të lëshosh 2 raketa për ta eliminuar, pra i bie që për 1000 unë do të lëshoj 2000 raketa, përfshi edhe 1000 raketa që mund të ketë ajo, pra për ta rritur bërë ky kalkulim, duhet të pritet vendosja e forcave në të gjitha palët. Prandaj them që është diçka që do të marrë kohë, por që do të vi. Patjetër që do ndodhi, është me detyrim për të ndodhur. Siç e thash, për faktin edhe për të përjashtuar vetveten nga kjo, dhe për faktin për të treguar gjithë botës arabe, sunitës, se kemi një problem. Irani është shit. Pra jemi te çështja fetare, se në lindjen e mesme kemi gjithë një çështje fetare kryesore. Të tjerat pastaj janë dytësore që vijnë. Dhe Irani është shit dhe tashmë para disa ditësh një udhëheqës klerik në Arabinë Saudite, ditën e premte, në hutbën që mban ditën e premte, deklaroi në Arabinë Saudite që gjithë bota muslimane sunite për 1.5 milion banorësh arab, po presin me baturim se si një shtet shiit do të mbrojë nderin e një udhëheqësi sunit, pra të Ismailes, sepse ishte sunit. Pra këtu ka përfunduar dhe të gjithë po presin dhe për këtë arsye Irani është detyruar ta bëjë. Mesa duket edhe jo inicion, por mesa duket edhe rëndon situatën për të patur një reagim më të shpejtë. Gjithçka është fetare, reagimi do të jetë, gjithçka është fetare, edhe lufta që Izraeli po bën ndaj Palestinës është fetare. Është luftë me bazë fetare, kështu ka nisur, pra është një çmenduri izraelite për të eliminuar palestinezët që janë musliman. Pra është luftë me muslimanëve, nuk ka të bëjë fare me atë. Pastaj pjesa tjetër vjen, rasti i shfarosim ta muslimanët, kjo tokë mbetet mbosh neve e marrim. Dhe kjo është para ditën e hënën, të hënën që shkoi, njëri nga ministrat e kabinetit qeveritar, Smotrich, deklaronte në një konferencë në Tel Aviv që nuk mundemi t'i vdesim të gjithë palestinezët për shkak të urisë sepse nuk do na li bota, pavarësisht se kjo mund të justifikohet nga ana morale. Pra ata duan t'i vdesin, pra moralisht për ta është në rregull t'i vdesin, nuk kanë problem.
por s'po na debatat sepse ne, po deri tash kanë, po deri tash kanë zhdukur 230.000, pra 10% popullatës. Popullata në Gaza është 2.3 milion. Deri tash kanë zhdukur 230.000, kanë vdekur. 40.000 kanë vdekur nga luftime direkte, ndërsa pjesa tjetër indirekt, pra për shkak të turizmit, për shkak të plagëve të marra, për shkak mungesës së ilaçeve, për shkak ndihmës mjekësore, gjitha këto. Pa që do të prekim dhe prapë më vonë. 10% e popullatës ka ikur dhe në këtë 10% e popullatës që ka ikur direkt të vrarë, që kanë mbetur nga goditit, numri i fëmijëve është 18.000. Direkt të vrarë, ndërsa numri i femrave të vrarë dhe të humbra në të luftë është 70.000. Pra e kuptoni çfarë humbje madhësore, pra pjesa më vitale e shoqërisë, pra. Po megjithëse e kaluam vëmendjen tek Gaza. Pse sërish kthehet vëmendja tek Ukraina dhe tek Rusia në një kohë që kemi këtë numër të konsiderueshëm viktimash duke krahasuar me Ukrainën, pra në këtë front lufte, ndërkohë që ky lloj operacioni, ky lloj ofensive vazhdon. Do ta llogarisim gjithçka që ndodh, llogarisim si një cirk. Pra kjo bota që kemi është një cirk i madh. Dhe në cirk kemi këta prestigjatorë të mëdhej, që janë Shtetet Bashkuara të Amerikës, NATO, Izraeli, Rusia, Kina, gjitha. Secili duhet të bëjë një veprim për të rrequr vëmendjen nga një veprim që ndodh, nga diçka që ndodh. Pra është çështje hudinie, ta them. Çështje prestigjatorësh. Aktualisht kemi një problem të madh në Izrael. Dy javët e fundit ka ndodhur një problem i madh në Izrael ku policia është ndeshur me ushtrinë izraelite, pasi policia ka arrestuar 9 ushtarë izraelit, të akuzuar, të evidentuar, të filmuar që kanë përdhunuar, torturuar dhe vrarë të burgosur civil palestinez që s'kan lidhje me luftë, s'kan lidhje me Hamasin, s'kan lidhje me asgjë. Dhe është ngritur një shoqëri e tërë në Izrael për t'i mbrojtur. Në dy javët e fundit të gjitha televizionet izraelite bënin një testim online, një pyetësor online dhe a jeni juve dakord që terroristët, pyetja ishte shumë e thjeshtë. A jeni dakord juve që terroristët të përdhunohen dhe të torturohen? Dhe 47% e të anketuarëve thoshin që po jemi dakord që terroristët të përdhunohen dhe të torturohen. Pra, përdhunimi është çdo lloj koncepti dhe në rast se personi gjendet i fajshëm për një përdhunim, ti prapë nuk mund ta përdhunosh atë. Pra duhet ta vrasësh. Kjo për gjendjen mentale, pra, kjo të regon dhe psikologjike të çmendur, që kemi të bëjmë me njerëz të çmendur, me një shoqëri të çmendur, me një shoqëri fashiste, e cila po lufton në anën fetare për të zhdukur një popullsi myslimane dhe me metoda fashiste nëpërmjet racizmit, nëpërmjet apartheidit, nëpërmjet genocidit. Dhe ky perëndimi tashmë, siç tham, ky hudinia këtej, për mos të marrë me këtë problemin këtej, o burra tash nxjerrim një problem tjetër më të madh. Pra, flasim për fëmijët e vrarë në Gaza dhe flasim për operacionin në Kursk. Pra, si këto janë më të rishme, jo këto si janë më të rëndësishme. Operacionin në Kursk nuk ka asnjë lloj rëndësie, asnjë rëndësi strategjike nuk ka për Ukrainën. Ka vetëm një rëndësi strategjiko-politike për Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe për NATO-n, pasi para dy ditësh shefi i Shtabeve të Bashkuara të Ushtrisë Izraelite General Brown deklaronte që e sulmuam, da ne jemi dakord që Ukraina ta sulmoi Rusinë, për arsye se Rusia përbën problem për rendin e ri botror. Pra vazhdon e flet me të njëjtat terma të Forumit Ekonomik Botror. Pra kemi mbetur në këtë, pra thjesht politikisht ka rëndësi kjo për ta, po jo për Ukrainën, se Ukraina mund t'i humbasë këta njerëz, se Ukraina mund të humbasë, ka rëndësi. Se u mbet Ukraina 2000 veta, 3000 veta, 10000 veta. Edhe një detaj, meqense i ke ndjekur mediat izraelite vendosve. Si e lexojnë apo si interpretojnë faktin që kemi një numër të madh kryesisht të vrarësh, pra viktima në mosh pediatrike, kemi gjithashtu një krizë humanitare, kemi shpërthimin e smundjeve, kemi parë plane që vijnë nga mediat ndërkombëtare që nënat varrosin edhe të vegjëlit e tyre për shkak edhe të këtyre smundjeve që po qarkullojnë. Si interpretohet se sa buzuese është? Kemi një shoqëri totalisht të indoktrinuar në Izrael ku në shkolla mësojnë, pra në shkolla ju mësohet fëmijëve që në shkolla fillore që palestinezët janë gjithë terrorist. Pra gjithë ta muslimanët janë terrorist. Ky është indoktrinim, i njëjtë indoktrinim që nazizmi, Hitlerit ju bënë të fëmijëve në shkolla që ne jemi e vetmja racë pas aryanëve dhe gjithë racat tjetër duhen zhdukur.